Prandaj qëndrimet e Trumpit nuk është se do të domethënë dëshirat e Orbanit, Orvatit e Orbanit nuk është se automatikisht do të gjen në vend në ose zbatueshmërinë qëndrimet e Trumpit. Nuk ishte vetëm ky takim me Trump që ka marrë vëmendje në Rusi, në Kiev, në Kiev, në Rusi, në Moskë, në Pekin, edhe ka pasur qëndrim nga Bashkimi Evropian, i të cilit ka dashur të ngrinë disa prerogativa që ka Hungaria, pasi ka qenë disi më shumë iniciativa individuale, të qëndrime individuale, se qëndrime të koordinuara evropianiste. Çfar, tani, që ka një marrëdhënie të mirë Orban me Putin, kjo dihet. Po. Po ashtu edhe me Kinën, po të kemi parasysh vizitën e fundit të Xi Jinping në Hungari, ku në Europë zgjedh të vizitoj Hungarin, Europën Lindore pikërisht Hungarin. Por në Kiev, si duhet lexuar kjo lëvizje e tij? Po përpiqet të luajë rolin e një ndërmjetësuesi për paqen? Deri diku po, por ai nuk mund të shkonte vetëm në Rusi, edhe në Pekin, pa kaluar nga Kievi që është edhe epiqendra e krizës, sepse narrativa e vizitës do të zhvlerësohet totalisht, duhet të ruante konturet e një vizite me një përmbajtje dhe ndalesa e Kievit, stacioni i vizitës pra Kievi, ishte i pashmangshëm në këtë kontekst, pasaj aty ka tentuar të bëjë disa propozime sipas perceptimeve të tij që janë refuzuar nga Zelenski dhe pastaj ka filluar ka vazhduar turin që ju e përmendët, i cili ka shkaktuar pakënaqësi në vendet evropiane. Bëhet i besueshëm deri diku në qarqe diplomatike fakti që Orban kërkon të jetë rolin e një ndërmjetësuesi, pra bën disa oferta për jo, ai është shihet si një domethënë lider politik i një vendi që për shkak të disa perceptimeve politike konservatore e zgjedh e ka zgjedhur atë një vend specifik për mendat ideologjinë e tij etnonacionalizmi, por është një lider që shihet më shumë në si një lider me trajta kontroversaliteti sesa një lider që disa e shohin shumë lider të Bashkimit Evropian të perëndimit si të dëmshëm dhe vendet tjera që janë autoritariste e shohin anën interesante të Viktor Orbanit.